lutem, Alba. Nuk mundesh ti t'u thuash firme për ta normalizuar Të lutem, ka mundësi t'i heqësh durët, të rrish në po, qejf. Po, ti në rast se nuk do të bëj muhabet me qejf. Nuk po, Elinara, po bëj muhabet me qejf. Lene të mbaroj ajo. Çfarë bëre? Nuk është puna vetëm ke mbrapa. Maro, ti le të mbaroj njoni mos fol paralel. Në një temë të përgjithshme. Në një temë të përgjithshme. Jo. Rona apo Limi? Ishte që mos të ngrijmë zarin. Ishte marri vesh të gjithë. Ishte mos të ngrijmë zarin. Po kush të ka hyrë ty në krevat? Kush të ka hyrë ty në krevat me tendencë? Një sekondë. Një sekondë. Jam parë. Ne bisedojmë nesër. E diskutoni, po ju lutna, po ju lutna. Patjetër, patjetër. Po ju lutna. Po ju lutna. Po ju lutna prishët muhabetin. Do japim Ky mban përgjegjësi për vete, jo t'ju kërkoj thirrje Po ju tjerëve se lutna. ti nuk ja Unë ga po ju lutna, unë po ju lutna. Ti mbaj përgjegjësi për vete për llafin që ma them mbrëm, ça bëre? Që fjala pse e nxjerr Alimin? Këtë fjalë e tham. Elinara, Elinara, ka mundësi të dëgjosh vetëm just 10 minutes. Desha ta them. Desha ta.